Ndëruar përfaqësues të medjave, të nderuara gazetarë, të nderuar gazetarë, të nderuar aktivistë të lëvizjes vetëvendosje. Struktura e lëvizjes vetëvendosje nuk është ndarë në burra, gra, të rinj e të reja, por vepron si një trup i përbashkët. Mendojmë që kjo i ndihmon integrimit në përgjithësi dhe jep mesazhin e gjithë përfshirjes brenda lëvizjes vetëvendosje. Në alternativën tonë qeverise për tri, ne kemi përveç vizionit në përgjithësi për tri, kemi tri projekte shumë të rëndësishme që i konsiderojmë të rëndësishme për trit. Këto projekte janë krijimi i 7.000 vendeve të punës sezonale për të rinj, ndërtimi i një qendre kulturore për të rinj në hapësinën e qendrës së sotme rinore dhe krijimi i qendrave rinore në lagje dhe zonat rurale. Kosova ka një popullsi të re, pra ka popullsin më të re në Evropë dhe në këtë kuptim Ferizaj nuk bën ndonjë përjashtim. Të rinjt janë grup mosha më e madhe, jo vetëm në Kosovë, por edhe në komunën tonë, dhe njëkohësisht së bashku me gratë janë grup mosha më e diskriminuar në shoqërinë tonë. Në vendin tonë mësimi është i ndërtuar kryesisht në baza teorike. Kjo ka për pasojë që njeriu fillon procesin e punës nëse fare ja fillon pas një provojë praktike në punë. Kjo vlen njësoj edhe për ata që përfundojnë studimet. Mungesa e ballafaqimit me praktikën në punë, mësimit kulturës të punës, marrjes së përgjegjësisë për punë caktuara, të qëndruarit në punë prej 8 orësh dhe mungesës së provojës së fitimit paras me punë luajnë një rol negativ në socializimin e të rinjve. Gjatë mandatit tonë qeverisës, ne do t'i ofrojmë të rinjve të shkollave të mesme dhe studentëve në Ferizaj 7.000 vende pune sezonale në sektorin privat, pra në tregti, ndërtimtari, zdrugtari, bujqësi, turizëm, pylltari, kontabilitet, zejtari e fusha të tjera të ekonomisë që i posedon komuna jonë. Vendet të ngjashme të punës do të krijohen edhe në sektorin shoqëror, duke filluar nga administrata e komunës e deri tek ndërmarrjet publike në komunën tonë. Vendet sezonale të punës do t'ju mundsojnë të rinjve për të bërë praktikat e para të punës, për të njohur me profesionet ndryshme, të cilat mund t'i zgjedhin për studime, për të njohur përgjithësi me kulturën e punës. Ky projekt nuk të t'i kushtoj komunës asnjëherë, sepse pastaj edhe shpenzimet për fillimin e aktiviteteve pas ndërtimit të saj do ndahen nga buxheti i komunës dhe grantet qeveritare për kulturë. Karshi ndërtimit të qendrës kulturore për të rinj do të merren me qira hapësira private, cilat në lagje dhe fshatra do të mund të përdoreshin për aktivitete të ndryshme kulturore. Të rinjt duhet të kenë hapësirat e tyre për aktivitete në lagjet ku ata banojnë dhe frekuentojnë, sepse edhe kjo është një praktike e përhapur në vendet perëndimore. Në qendra kulturore do të angazhohen profesionistë që do t'i shoqërojnë të rinj, do t'i ndihmojnë për të organizuar dhe zhvilluar aktivitete të ndryshme kulturore, do t'i nxisin për aktivitete të tilla dhe do të kenë kujdes që qendrat kulturore të mos jenë qendra ku kalohet vetëm kualir, mirëpo qendra në të cilat përmes aktiviteteve të ndryshme mësohet për jetën, mësohet për punën, për komunikimin, organizimin, solidaritetin e deri tek konceptualizimi i projekteve rinore. Koha e lirë pas familjes dhe shkollës është njëra prej fushave më të rëndësishme të socializimit të rinjeve. 70 deri 90% e asaj që mësojnë të rinjeve i mësojnë jashtë institucioneve shkollore. Vendet perëndimore kanë bërë praktika shumë efektive në këtë fushë dhe ne nuk kemi asnjë arsye pse të mos i bëjmë ato. Gjatë mandatit të lëvizjes vetëvendosje, të rinjt nuk do të shikohen si problem shoqëror, por si një pasuri e cila gjeneron një të ardhme më të mirë për vendin tonë, sepse investimi për të rinjt është investim për të ardhmen. Faleminderit. Për arsye se mendojmë që arsimi është sigurisht një fushë që ka të bëjë shumë me të rinjt, sporti ka të bëjë shumë me të rinjt, kultura ka të bëjë shumë me të rinjt.
Unë nuk kam nevojë më ju fol ju për problemet e trive, për arsye se ju I njihni ma mirë ato, edhe kjo alternativë qeverisë është bo pikërisht në bazë të kontakteve që ne I kemi pas me tri e të reja dhe dy probleme themelore dalin nga bisedat që ne I kemi pas. Një problem themelor është problemi I arsimit, I cili është thonë nga vetë tri e të reja që arsimi nuk është kualitativ. Sporti do të bëhet kulturë e përgjithshme. Edhe ajo mund të bëhet vetëm nëse arsimi kushton nga njëra anë vendin e duhur gjatë shkollimit dhe nga ana tjetër nëse sporti bëhet edhe kulturë në kuptimin që nuk stimulohen vetëm sportistët shumë të mirë. Përgjithësi do të stimulohet, sepse kjo ka të bëj me garën, ka të bëj me socializimin, ka të bëj me gjetjen e talentëve të ri. Ju e shihni që vinë për shembull nga Italia klubet ndryshme të futbollit për të nxjerrë talent këtu te na, organizojnë gara, organizojnë manifestime, ndërsa ne jemi këtu dhe nuk I bojmë. Pra, duhet me pas një çështje tjetër sa I përket sportit dhe kulturës. Po, Orna. Tema parë është paradalimi I dhunës në shkolla, kush e sheni jo, edhe e dyta është shamia që bazat e portën për shkolla por që tash qeveria jonë po ja ndalon bazën e shamia në shkollat na. Dhuna është një fenomen I cili nuk është prezent vetëm në hapësinën tonë, është njihet gjithkohë që është një fenomen I tillë, edhe mendoj që në kuptimin kulturor edhe në kuptimin medial të debatit duhet bëhet shumë ma shumë për ta trajtuar si problem dhunën. Mënyra më e mirë e trajtimit respektivisht preventivës kundër dhunës është diskutimi I përgjithshëm shoqëror në raport me dhunën. 18 vjeçare është e drejtë e secilës prej tyre të përcaktohen nëse dojnë të bajnë shami apo nëse nuk dojnë të bajnë shami. Për shembull, ju keni ne kështu një këmishë me kutia, mund me shtru njëri lirisht pyetjet, a lejohet bartja e këmishave me kutia apo jo. Unë personalisht kam një çështje tjetër sa I përket shamis. Mendoj që ky është mendim personal, mendoj që është një përkufizim nga perspektiva jem personale edhe nuk I përshtatet ndoshta shumë ambientit kulturor, megjithatë është një drejtë e njeriut dhe secili njeri ka të drejtë të vishët në atë mënyrë që atij I pëlqen. Nëse njerëz punojnë, liria ka kuptim, nëse njeriu ka perspektivë, liria ka kuptim, nëse qytetarët jetojnë më mirë. Këtë vit, jo vetëm që nuk është shtu numri të punësuesve, po e vetmja punë që është shtu është numri I kredive, numri të papunëve, edhe numri I të varfëve. Urdhëroni. Pra, ne fitojmë, edhe njerë fitojmë nëse gjithë angazhohemi për ndryshim. Pyetja e dytë ishte edhe njerë nëse kam përfshirja e trive në komunë është kështu. Nëse sigurojmë 7.000 vende të sezonalit punës, mendoj që kemi arritë shumë, edhe unë jam I bindur që këtë që po them e bojmë sepse është e mundshme, nuk është ndonjë kapital kumëdit sa I madh. Përfshirja e trive në komunë ka mu bo edhe përmes angazhimit në praktik, edhe përmes reformimit të administratës, me që e kemi fjalën shumica e ndërmarrjeve tonë. Kohën më të frytshme e kanë qeshorin, korrikun edhe gushtin. Këta janë 3 muajt ku ata fitojnë më shumëti. Në këta 3 muaj kanë nevojë për shtesë punës, jo mi largu pi punës, po kanë nevojë për punëtor të rinj. Gjatë kësaj kohe na I ofrojmë punëtor falas. Për shkak që këta 3 e 3-ja që shkojnë aty mësojnë diçka. Unë po ju tregoj, kam qenë në Zvicër në vit, kam jetuar 32 në Zvicër. 32 vjet në Zvicër. Punën e parë që kam pas në Zvicër ka qenë puna në bujqësi. Kur kam shku në atë ai fermeri aty për me punu, I ku marrë një 100 libra me veti, ku mendu që lexoj. Në ora 6 mëngjesit kam fillu punës, edhe kam punu deri në orën 20:30 mbrëmje, 14 orë e gjys. Për mu ka qenë puna e parë në jetën time. Jo që nuk ku mujt me lexu, sepse shpesh më ka ndodhur me radhë me tjetë pa I hjek rrobat. Po më janë skuq syt e më janë aj durt për arsye se ka qenë puna e parë në jetën time. Sot punoj që mbrëmje kam punu 12, 14, 16 orë kam punu dje.
16 orë kam punu. Nuk e kam problem me punu 16 orë sot. Ama kuptoni për një ri që s'ka punu kur në jetën e tij, me qëndru 9 orë kam, është pak problem, do të mësu. 6 ditë në javë ka 9 orë. Tash është edhe ma problem se punojnë 6 ditë në javë nga 10 orë. Pra, pjesë e socializimit është edhe socializimi në botën e punës. Do të mësu i riu me punu. Po ka një diçka pozitive që i merr ndoshta gjatë 2 muajve i merr 300 euro. Me 300 euro ka mundësi mi siguru librat, ka mundësi, është sikur një farë burse e vogël për 6 muaj, ndoshta është një lehtësim për familjen, ndoshta i blen rrobet me çato tolla që i fiton. Ka menuar që kur ta kryen shkollën e mesme, ka me shku me studiu juridikun, por ka pa që ndërtimtari me punu ka interesant. Dikujt i pëlqen ndoshta më bë modern. Nuk kanë më bë jurist krejt, s'kemi nevojë për vetëm për jurist. Nuk kanë më bë gjithë ekonomist. Na kemi pas nevojë edhe për njerëz që dinë me ly, edhe për njerëz që dinë me vu pllaka. Edhe është mirë që këto provoja trit mi bë pak në tregun e punës. Edhe vend besoni që